Ndërtimi kësaj rruge në lagjën 17 në Durrës ka sjellë shqetësim tek banorët. Ata thonë se rruga u prek me disa metra obore të shtëpive, ndërsa nga institucionet nuk kanë marrë dëm shpërblim. Banorët nuk kanë marrë asnjë lloj njoftimi se çfarë do të ndodhi, do se do të dësh problem, do të dësh kur do prishen, si do prishen, thjesht është komunikuar gojarisht. Jo, kanë thënë jo. As dëm shpërblim as nuk kanë asnjë informacion lidhur me projektin, nuk janë kundërti, por kërkojnë transparencë. Që rruga do të, të bëhet? Aman, institucionet shtetërore duhet të përgjigjen çdo banori, sepse me djersë, me mund të i kam bërë këto shtëpi, këto toka i kam bler, i kam bërë, me dokumenta. Ja ku i kanë shtëpiat këtu, kanë ala ja ku ja kanë ushën aty për me, me prishavin 5 metra më fut brenda. Të vëjë i kanë bërë fëmijët me djersë, me gjak. Ma di e thonë se kanë bërë një sërë denoncimesh dhe këllëshë ka njësur një auditim. Ka filluar një audit nga anë e kontrolit la shtetit për lishmërinë dhe veprimet e punës të bashkiz durës dhe fondi shqiptar zbilimit. Shqetësim përbën edhe një kanal që përshkon la gjenë tyre. Kemi marë informacione jo zyrtare që kanali do tjeti apur, por nuk dim shqa të ndodhë me ujrat e zesa, në që fëse do jetë njëti problem me aromen edhe me problematikat që, që s'jelë kjo nuk më ullin as kanalës për ishin adhëja, për ishin shpija, zdun me ditë. Përvërsisht kërkesave për transparentës e informacion, banorët ende nuk kanë marë përgjigje zyrtare nga institucionet për projektin që u prek shtëpit e tyre. Të